Në të gjitha akset rrugore të qarkut të Korçës ka patrulla të shumta policie, të cilët kontrollojnë 24 orë në 24 çdo mjet që hyn në del në qytetin më të madh jugindor të vendit. Momentalisht më shumë se 120 forca të policisë rënit por dha saj kufitare janë të përfshira në një aksion në malin e Gramozit duke kontrolluar gjithçka. Madje edhe banesat të braktisura në fshatra të shumë të vendosur poshtë të malit. Burime policore bën me dije se kanë informacione sigurta se 3 të arratisurit nga 7 arratisurit nga burgu i sigurisë së lartë në Drënov ndollen në malin e Gramozit duket me kërkesën për të kaluar matan kufirit. Në ndim të policisë shqiptare janë edhe policët grek të cilët kanë rrethuar pjesën tjetër të kufirit. Megjithatë deri në këtë moment nuk ka asnjë informacion që bën të ditur kapjen ose jo të tyre. Terreni është shumë i vështirë, ka rënë dëbor në malin e Gramozit, që ka vështërson së tepërmi edhe kërkimin e forcave të policisë. Dy pistoleta dhe dy automatik kanë hyrë në këtë burg të sigurisë së lartë me datën 13 qershor të vitit 2013, e thëndryshe 6 muaj më parë. Kanë qënë të venosur në pjesën e mbrapme të frigoriferit, kur ka bërë kalimin, për në dhomat e burgut të sigurisë së lartë të Drënovës. Duhet të themi se Vision Plus gjithashtu ka siguruar edhe një fakt tjetër tronditës. I gjithë dokumentacioni i kësaj date është zhdukur, duke penguar kështu grupin e hetimit për të shkuar tek personat direkt për gjegjes. Deri tani janë 21 të ndaluar, por një burim i sigurt brenda grupit të hetimit bën me dije për Vision Plus se 4 prej tyre janë përgjegjës direkt për atë çfarë ka ndodhur në burgun e sigurisë së lartë të Drënovës.